Kjo jeta është një provë te Allahu. Të nis me besën me la ilaha illallah, Allahu që të me shtin provë. S'ka me, me shëndet, s'ka individum, s'ka me pasuni, s'ka me fëmijë, s'ka me gjitha këto ai Allahu subhanahu wa taala të në provë. Allahu të jep lehtësi dhe vështirë. Për çfarë duhet me konë i knaq? S'ka me kur t'jena mirë, lehtësi dhe kur t'jena vështirë, duhet me lut, duhet me lidh te Allahu subhanahu wa taala, duhet me bindu, duhet me bë dua, duhet me pas shpresë. Edhe u lidh te Allahu sa herë sa presion o kjo jetë, sa e shtirë o kjo jetë, dhe kjo jetë është e shkurt, kjo është vetëm një kohë që kalon, që nuk është e gjatë, që kena me dek këtë, e tani mo e dihet që aty zbulohet, që aty zbulohet sikur diamantet pi dheut, momentet e vështirë, ko janë fazat e vështirë, Ku janë të provat e vështirë që aty zbulohet muslimani sa iman ka, sa mundet me majtë të vështirat edhe sa është lidhur te Allahu.